والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. Të Gjematli vëllezër besimtar, me lejenin nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duke lutur Allahun dhul Gjelal në këtë ditë të madhe të javës tonë, këtë ditë gjumaje, në këtë ditë bereqetit dhe në këtë ditë të tubimit, ku të gjithë ne muslimanët e kemi obligim me ardhën xhami dhe me kry këtë obligim madhor dhe madhështor për hatër të Allahut dhul Gjelal. Sa ma herët që ka mundësi aq ma mirë, derisa është një moment kur me laçet e Allahut dhul Gjelal i mbyllin fletorët apo shënimet e tyre dhe ato ulen bashkë me xhamatin me përcjell hutbe. Pra ajo është momenti, do të thotë momenti ku asë njerit nuk i lejohet asë një bisedë më e vogël, asë më e thjesht, madje qoftë me bo me dorë, madje qoftë me bo me gisht, gjithçka merr fund përveç se do duhet mu ndëgju zëri e atij cili e lexon, e reciton, e ligjeron edhe i përkujton xhamatin me këshillat dhe të gjitha ato të cilat i lyp hutbeja e xhumas. Vëllezër të dashur, e madhnojmë Allahun fuqimisht dhe falenderojmë i cili na ka mundësuar me ardhur në xhami dhe të njëjtën ku jemi shëndosh dhe rahat inshallahu dhul Gjelal, dhe të njëjtën ku e lutem Allahun dhul Gjelal që për disa çaste, qofshin ato shumë të shkurtëra, që ti harrojmë të gjitha problemet që i kemi jashtë xhamis, qofshin ato probleme familjare runa Zot, apo qofshin ato probleme shoqërore runa Zot, ose do të thotë të gjitha prekupimet dhe dertët që i ka potencialisht secili njeri. Me vreni vëllezër të dashur, kohëve të fundit ka humbur bereqetin kohë, ka humbur bereqetin në muhabet, ka humbur bereqetin në dashni, ka humbur bereqetin në vllaznillakin, familjen, shoqërinë, koishi, gjithçka vëllezër të dashur, runa Zot është duke ecë ka interesi për të cilin Allahu dhul Gjelal me siguri se nuk ka me dhonë bereqet, prandaj vërtet unë jam i bindur se secili prej nesh hulumton hapësira, do duhej me hulumtu shoqëni, do duhej me hulumtu tubime ku ka që përmendet emri Allahut dhe falenderohet Allahu dhe quhet salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që një farfor me ta ushqejmë shpirtin dhe ta ngrisëm vetdijen për të cilin fatkeqësisht jemi duke vuajtur në këtë drejtim, qoftë si individ apo qoftë në udhë bila si kolektiv dhe si shoqëni në përgjithësi. Xhamatli të dashur besimtar, edhe kësaj xumaje sikurse çdo xumë tjetër të cilin do të thotë i kemi falë me dhjetra, qindra, mija xumaja deri me tani, e lusë Allahun dhul Gjelal që të gjitha ato të cilët i kemi kalu, ja Rabbi, Allahu muslimanve kabul, gjumat me ja u ban, edhe të njëjtën kohë duat me ja u pranu, edhe inshallah Allahu dhul Gjelal i madhi Zot gradat tona dhe pozitat tona, Allahu dhul Gjelal vërtet me na i dhuru, edhe të njëjtën kohë me u gëzu me ato të mira që Zoti i ka premtu, se premtimet e Allahut gjithmonë Allahu vet ka me realizu. Vëllezër të dashur, në kësaj radhe do të mundohemi t'ju përkujtojmë qoftë para namazit të xumas, qoftë edhe në hutbe, që është do të thotë rëndësia jetike, se sot shumë rrallë flitet për Allahun, shumë rrallë dëgjohet për Allahun, shumë rrallë e dëgjon dikon të thonë elhamdulillah Allahut dhul Gjelal. Shumë rrallë vëllezër të dashur e dëgjojmë fjalën e Allahut. Prandaj me të vërtetë ndoshta është pak, dikush më ka thonë një ditë pse nuk po mjafton vetëm me hutbe. Edhe kështu që unë pa një pa dy, i thash që nuk po mdoket edhe kjo para xhumoje pak. Në
krahasim me nevojën do të thotë edhe kërkesat e mëdha që i ka populli jon me njoft, me ditë fenë islame. Se pse shumica nuk falem, se veç që nuk di. Pse shumica e bijave tona do që s'me lakuriqe, veç se nuk di. Pse shumica njerëzve se të homë kamatër, veç se nuk di. Që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me ditë jo që ka dijone, subhanallah, a ditë kune i ka thonë? I ka thonë shokëve të vetë. Me ditë jo, të që ka dijone, të kishit me kojtë ma shumë e ma pak kishit me kishit. E kush kanë qenë shokë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që kanë qenë djetarë, këllës, kanë e për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ju ka thonë pejgamberi alaihi sallam, me ditë ju, që ka dijune, të ju kishit me kojtë të të ma shumë, e ma shpak kishit me kishit. E shumica kohës neve në shkam të kesh, fatkeqësisht, shumica e jetës neve duke na shku vllazni poshtë e përpjet, pa vonë kur far angazhimi, as kur far aktiviteti. Na të dashur të mi, fatkeqësisht, na as ndim e në fe, e në besim nuk jemi të parë, por në udhu bilas në shkencë nuk jemi të parë. Na i na vetë kërkaret si popull. Prandaj, me të vërtet, nuk për na mjafton as që kjo gjysmë ore para namazit të gjumos, ma dje, kom shtu edhe intensitet të orëve, se këtë në sikur se orë mësimi, e kom shtu gjysore para namazit drekës në ditën e djele. Gjysore para namazit të drekës në ditën e djele, flasum për historikun e pejgamberëve. Gjysore, e keni parasysh, sepse na si popull pak lexojmë një, pak ndëgjojna dy, edhe neve na mungoj shumë informata të mëdha për Allahun dhul xhelal. Vallë vllazni, me namaz zotin një vjet ymer nuk mundu me dol skej dijes islame, aç është e modhe, aç është e gjon dhe aç është e thellë. Pse pejgamberi Nuh alayhis salam 950 vjet i dhiri popullin e vet. Edhe nuk ka mujt krejt dinin islam ja u shpjegu për 950 vjet. Atë shumë ka dituri feja islam. S'ka pejgamber e pejgamber që ka arë, e që vërtet do të thëtë kanë mujt me përfundu urtësi që dalin prej Allahut. Ja ka ditë Musa a.s. prej Allahut, ja nuk del pejgamber pas Muhammedit a.s. e Ibrahim a.s. Gjigant pejgamber të mëllaj. Edhe vëzët e dashur, Allahu të barëke vë ta'ala ka sëpërvu dhe Hazreti Musa. Kur e mojti një vajzë Hazreti Musa, e mojti një hytë me të fort, edhe kejtë gjemotin e shtimi me kaj, edhe u gjukti plak për i qyshet të gjamis, i tha Allah Hazreti Musa, a.s. Tha, a ka njeri ftyrë toke ma të meqën, ma të dishëm se ty? Aj, pa një pa dy, tha, nuk ka, unë e ma i meqëni. Për qitë fjallë, vllazni, Allahu dhul xhelal e ka sprovu, ja tha ko, është njeri cili nuk e ka qinin tënë, nuk është pejgamber si ti. Le që so pejgamber, po ti e kelimullah, ty të këmë fujnë pa perte, ty ta këmë dhonë të potin, pa posë të nërmjetësus. Mirë, po dhe 3 sene, thët, a i dine të si te. 3 sene. Pra ndaj vllazni, ty ta mërmene që një katunorat e të punu fushën, nuk din. Baba kja i din ma shumë se na që lexojnë a kryna shkur. Ka qorë që të saktume, mesele, ka që i din, e na nuk i dina. Pra ndaj, kur njëherë muslimani nuk bën në neglishu me thonë se valla, unë nuk kam nevoj me lexu, se i kum një krejt, ose i kum dit krejt, se s'ka njeri ftyrë toke që i din krejt. Mërë në këtë haqin për dore, bëne në saftë parë, se është i vjetër dhe nuk në dëgjën mirë. Bëne në saftë parë, bëne që hajde në haqin s'kejnë që. Bëne se nuk një mirë, bëne që. Kështë që vlasët të dashur besimtar, edhe shpeshtën i sofat se po mankuën gjemotin më të falin jashtë. Shpeshtën i sofat, Allah i rujtë janë apë. Kështu që gjematli të dashur, për 3 qashtë i tha Zoti, ja dhe tim tha aj ma shumë se ti. Edhe këto me 10 herë kemi ndëgju me sigurit, nuk është tema ju. Pra ndaj vëllezër të dashur, vërtet po ka nevojë shumë mi u fol popullit edhe miletit për Allahun dhe për pejgamberin alayhi salatu wassalam. Se kur gjëra vllazni, lumi flan, uji flan, shejtani flan, dreqi mallkum kurs flan. Edhe diçka bëna i veç mrasht me na. Le qëre me menu mrasht, dhe mos me punu nuk shkruhet të Zotit. Kjo është mundësi veç në umetin e pejgamberit alayhi salam. A para umetit pejgamberit alayhi salam, me pas menu keq, veç me pas shkumenja, një gjuna e fitu. Në kohën e Hazreti Musës, kohën e Hazreti Ibrahimit, kejt pejgamberve para pejgamberit alayhi
a.s. Në populli i tyre vetëm i bashkëmenja, keq, një gjuna e fiton. Me ardhën e pejgamberit a.s. Allahu e ka pezullu këtë ligj. Ka thonë nuk shkruhet gjuna pa e fol edhe që dhe popullit e në ples të përdurin, pa e bo i sport. Pa e bo i sport, pa e fol edhe pa e vepru. Nuk shkruhet. Allahu ka dosh me në po rahmet se me na i logarit me nime të unat këqia. Sa mendimet e këqia i kena, hajku ku për neve, nuk na, do thot na kishin mjaftu hiq pa i në logarit veprat dhe fjallë. A është e vërtet? Por Allahu ka dosh gjelle gjelaluhu me rahmetin e ti, mos me na i shkru. Subhanallah. Plus një rahmet tjetër që na kena haru me përmen, sa e kena haru. S'ka fjallë të keqe që e fulim na. E qoftë vepër të keqe që e punojmë na. 6 sahar, gënë mirë, 6 sahar, rrim me legu, me kalem dur, 6 sahar, edhe nuk e shkru, 6 sahar. E fuelit s'ta është një fjallë të keqe. Të pret, thët, Allahu me legu, mas e regjistra, se na shta i bjen pishman. Na shta i bjen pishman, subhanallah. Sa i dhim shumë, sa i but është Allahu, se vlasnina du të me fuj për Allahu. Se mas pak të sot njerës të njofin Allahu në gjellë gjellë. Mas pak të përmenin Allahu në gjellë. Edhe shejtani që thash më herët nuk flena i munduat non-stop, veç me bo halakon, me bo kaos, me shti spira, mes prindrëve, mes antarëve të familjes, vllau, këshiu, gjematit, munduat non-stop. E kush e pranon fitnën e ti, në udhubillah, kur hajrë s'ko me posë. U munu shqeqen e lazni, pejgamber të Allahu të dhul gjelali, kanë qenë njerës të mëdhej, edhe i ka sprovu Allahu me lej sprove. Hazreti Ejubin, Allahu e sprovej me smuje, 18 vjet, 18 vjet, që ata që përfullë, në dëgjojnë se këtu i nërë për me ndëgju, unë e këtu flasë. 18 vjet, 18 vjet lazni me sprovu zote, edhe di që farë sprove, i ka ro mishi pej trupit, e sajri i ka ro copa mishi pej trupit, i ka ardh era për kush ka mujt me nejtë bërti. As vlosnit, as këshia, i ka pas 14 fëmi, ditë për 14 ditë ja ka mërë zoti, 14 fëmi. Ka pas pasuni që i depë për të azdet e jupit, s'ka pas kush mundësi me në gjithë. Këtë ju ka ka, për një moment, kërru që sa bashku me hi. Prej një statusit e për të nërtë zoti, e sprovojnë. Mirë po kur nuk fëthej ke fjallë të keqe për Allah ishte ke la ilahe illallah. I largun, do të t'i vdeqen fëmija. Shërptorët ju largun, se s'kesh mund me qka mi pagu, raptarë që t'i kesh. Edhe u këthy varfën qysh, do të thët njerësit janë të varfën. Ma dje u të pun elita shtetënore në asoj kuhe, fatë du të me morë me largu me gjuni katun të lefë, se po s'mujen gjitëse. E në në gjithë s'mujen, në vjen edhe ne me mishi. Edhe largun asë të e jupin. Edhe thojnë djetarët s'ka met organ trupin e ti, që nuk ju ka smu përve gjuha edhe zemë. As nuk ka po, as nuk ka një. Gjithë shka, një trup, një cumë, trup cumë. Kërë kush nuk i ka met o vërbet veç gruja ti. Gruja ti, edhe vlasnia, babës e nëmës e kanë leqi. Ju norve i kanë thonë, mare, e ke i rrunë zëtin ti thonë. S'ko ma kese me shkute i smutë edhe me full që shtu në e fjallë të keqe me thonë, ke po gjuna diqka e zotit a ka që. Nuk ka gjuna ma i ma. Edhe ish pas prejkë në veti e ju pjale i selam. Në s'kish mund me akë thy. Po këto në ka kalcu Allahu më gjena. Edhe kishtone kish po një doa të modhe të Allahu, që ashtu të po tërë që e ju pjale i selam. O Allah, ti e të farë pasuniki u më konë. O Allah, sa heri më rohut, të në të mira ti më posë. Vi që të ndi që dikush të ftyrë tuke s'ko me homër e me pi, ko na jetim që s'ko me homër e me pi. E hatri tyne nuk e ku më gupë barë për tem, e qërë vlosë në të mi që ka po më dhëj. Subhanallah, shumë e rallë. O Allah, ti sa tesha ti kom posë, ka thonë e ju për Alisera, ti sa tesha ti kom posë. O Allah, i shpesh i pëtonë me horna i përvesh, veç mos mu prejkë dhe shia që s'kam posë. E më kesë provu. Edhe bëj ke sopër. Gruja vete, derën derë të një punë për kafshatë bukës me asikur kurët vetë. Kafshatën e bukës. Derën derë të një, kur e tunë populli, që është gruja zë të jupin se pranëshe. Dhe që se në e portë smujen, në e portë smujen, në në gjitët smujen, në në gjitët
gërshetat e grave mushit. Gruja e konflikt të gjota, i bën gërshet, bistek. Bisteka të atë kuka kanë konë adet mushit, edhe mu paku shumë ra. Do më me pokë te për të modhe. Edhe gruja e Jubit, mas një ove të lypë, s'kan posë për bukë. Edhe për shekurin e vetë të me dhonë shpirë, u që i ka prej gërshetat ta, i shku i ka shi, edhe me qatë pore ka prej bukë edhe orë burin e vetë për u shqenë. Burin vetë për i vetë, për i thotë, se thamë në gjuha i ka punu. Thotë, oj gruja e mbi, ka ke morë këtë bukë? Thotë, kun punu, thotë, ja nuk e punu, thotë, kalëzon për ka ke morë këtë bukë? Ka ke plek këtë ushqenë? E je kisha min gruja, dhe tha që i kum prej flak, e kum shi, veç ty bukë me të fru. Ata e ju për shumë prej. Edhe u mërzit, edhe kojtë e atët e Jupi a.s. Edhe tu kojtë për të të gruja, të burjam, dhe ga qka i kje punë, dhe qka mu me neve kështë. Ajo që bëjke sobër dhe ke la ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah. Vlasmi se herë që nësë provën zëti, me qëfar të laj smundje, të të përkujtu e Jupin a.s. Edhe veç e përmen të Allahun në atë moment, po i del për para shejtani mallkum krus e Jupit. Pse? 18 vjet ish pas mënu të Jupi me ndiku, qërë të ka haru zëtin e udhëbila, qërë zëti që është ka në nëqmu në udhëbila, qërë zëti që është ka sprovu, që është ka ranu, edhe s'pat mundësi 18 vjet me ndiku. Shejtani mas shumë ti që ndikan të njerë, janë të smutit, edhe ai që do me dhonë shpirt. S'ko më mirë se me aqit në men ati që do me dhonë shpirt me thonë thuj la ilahe illallah. Pse? Vjen shejtani të veshi, thënë, bënu krishter, bënu ateist, bënu jahudi, bënu zjarputist, bënu komunist, shoje zëti, shoje pejgamberin, e udhu billah, vjen të veshi, vjen të kom, ti kafshën kom dreqi, ti cigrit kom, munër me ta largu, thëtë për me andryt e fjallës, la ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah. E djali i mirë ja frot babës të veshët, do babë, thuj la ilaha illallah, që i ka ndesh, do thuj la ilaha illallah, se me la ilaha illallah, pështën njeri, pështën azapit vërit, pështën natës vërit të ditës kiametit. Edhe vëzër të dashur, po del, edhe po i thot, pse thot burë, thot që të pëmët vjetë, thot, shumë thot, e ka ranu smuja. Thot, që më ka laj më shnush, thot, qysh, thot, lete merë, thot, lete pret një gjarë, qërëti. Që sa gatë është kjo, një qitë patë këjtë kjereve, një qitë patë këjtë në përë këtyrë, që shi fatë këtësisht shumica me shkru hajmalije, ukon, ato komën e ukute, dhomën e ukute, likurën e dreqite, me shku, me bo veprime, qësh, bestut një e pas ka rojnë lërga, për dhe të mërë dhe gjarëpin, për dhe të gjarëpin, dhe të pret një gjarëpin, dhe kalaj është take në zanë një gjarëpin, dhe edhe preqin gjarëpin, dhe edhe qëtet e temeli shpisa, të preke, dhe pak me gjake, të knusin atë, ka preket e temeli shpis, dhe i ka përcet së muja. Edhe gruja habitet, u lërë e shkerita, u lërë të i bojz me purët vetë, të e njek njerë, të mos e pranu me punu, të mos pos, të e po të dy robë, mishi purët vetë, të e po, është ta ju dërke, nuk ishte ta që mundësi me i bo, edhe habitet vjen të burri vetë, ato burë dhe kam zonë që të gjarëpën, thëtë qa ke dosh me këtë gjarëpën, burri vetë, thëtë që to thëtë preje, thëtë e lyna pak, shpime, qake, thëtë ka përce, thëtë la ilaha illallah, thëtë dreqit pas ka mashtru, shejtani më kumë, thëtë që 18 vjetë për mënatët mu mashtru, pa thëtë zemra nuk mashtruhet, thëtë vëlloj e gruja janë, thëtë pasha zotit dhe në ke po hizmet e kretit. Nësa Allahu dhul gjelar ma shkru në herë më shnush, thët, pat raf, pat me 11 shkopin nuk e janë. Pasha zotit! Edhe vlasni dënë Allahu e shnush, edhe shqyqeni që shë ka zbatu pastaj premtimin edhe betimin tek Allahu dhul gjelar. Shumë është rast interesant. Po del gruja ta shabet, kjo e shumë shsmun. Edhe po del me lyp, pët me, edhe në atë moment Allahu te baraka u ta'ala, Hazreti Ejubit, po i thë, me kom të tua, o e jubë bjeri tukës. Po që shko mu zinë, Allah miro, me kom të mija, më kanë morë që 18 vjetë secin, kom të mija së qëna. Nuk më levis dëra së kom. Thët, me kom të tua, thët, bjeri të tukës. Edhe kur ti bjen tukës, gufën uje. Thët Allahu, në dhëmë tonë në mush uje, mush u da uje, fuqia Allah, thët hinë lojë.
hini mu la, tha pije këta uj, e piti këta uj, thënë djetar. Ujin kër e piti, krejt organet e smuta ju shëru, mrena që i ka pas, edhe me ujin që u la dhe u pastru, të lkura ju shëru, edhe ju këthy fizionomia. Edhe dëllë në bërë shpis, mas 18 vjetë. Po vjen gruja, nuk për një burën e ka. Edhe po hinë kur hinë, në shtratin që ka nej 18 vjetë burri saj, Hazreti Ejubi a.s. është i tharë. Edhe për me thë kuku për mu thët jënë hinë, thët uj që t'ma kanë hongër burën. Kuku për mu thët ma kanë hongër, thët Ejubi a.s. Atër, thët o ti, rëbi Allah, thët a ke po, thët Ejubin, pejgamberin Allah që ka spërru Allah me 18 vjetë së mundje të ranë, tha unë e janë thaj Ejubi a.s. Ja kesh këthyju Allah fizionomin 18 vjetë më herë. Po tash ke ish plak, Allahu vendosi. Vendosi Allahu në moment, edhe grujës mi ju këthy fizionomia e re, mi ju këthy rinia, edhe Allahu brenda një kuë shumë qkurt, ja dhuraj 14 fëmi. Edhe që shumë është interesant, për se cilin fëmi që e kish marrë, me se cilin fizionomia këthej. Me se cilin cilësi, fuqia Allah. Ai ka mundësi me bo që ka të dënë. Allah është. E për që e përmenë këtu se shejtoni nuk flenë vazni. U munu 18 vjetë nuk pak mundësi. Ma atje shejtoni se këto harrova me thonë. I dhiri shejtoni, se da shejtoni konsultuat i koto kolegë dve. Dhe Allah është për mujt me filonit me në fije, që shko mujt me nërë kupi. Ullës të Allahut, qka i thënë ata shejtonat e vëgën? Tha, shko te gruja. Ka gruja dhe thët, a ke harrua? Dhe pse që ku marru? Dhe për të e atemi, që ke mashtru dhe? Je shku dhe ti ke po vëzve grusti. E gruja dhe te ka mush vesh të burit ve. Qështë të të mund është ti mi mashtru bura? Falju grave, grati folin bura, u kry mu abete dhe ke punë shumë është të thjesht. E për që ta sët e kësoj dite në emën të barazirë gjinore, në emën të emancipimit për parimit, që da ka një gratë, do të me dojë që shumë lakurice, duhet gratë me në udhjeq, gruja din, në emën të soj të emancipimit. Kjo është në emën të emancipimit, por nuk ka të bëjë me realitetin absolutisht. E vërtet, të gjithë jemi rëpë të Allah, jemi të gjithë barabashtë, të mos e harani, mirë për nuk jemi të njëjtë. E të kërë që ashtë të pro, letën edhe le të kësit gruja. Letën, gruja le të merë shotin. Letën, gruja le të shkën poshtë atë në horizontin e dullën, edhe le të shkën e të lypë cehe. Të kërë që ashtë le të përën për tjekëm, po të njëjtë zotis në ka fali. Dë barabartë po, se edhe du të mu fali, edhe du të mu fali. Edhe du të me nëgjinu, edhe du të me nëgjinu. Edhe du të me shku qabë, edhe du të me shku qabë. Edhe du të me jetu të zotit, edhe du të me jetu të zotit. Të barabartë jemi para zotit, shumë e vërtet. Ama të njëjtë nuk jena. Të njëjtë nuk jena, në nuk mëjtë është me shku pelena të me morë, mi alo pelena, që foto është ku përshinon pelena, me shkjona po bjera, dëni. E ki parasysh, mi morë mi rritë fmine, mi ushqy fmine, mi dhonina, nona, për bërkuni, anë, klena, nuk jetis, nuk ka kriju zëti ty për të sene. Ose ta shkove të fundit fatë me që shka ndërë, ja ka njës qikat po shojnë, ata djemë që rrinë me taj ka mërë cilësit e qikave, thënë morë, gjone të morë, thënë gjaja po fjarë të ndëfsha, qika, që shtë thë? Atën, momërë vlosën të dashën, se pasha të modhin Allah, shejton është a i cili nëmësa, se që shtë të du të me përparujo, që shtë të të du të me shku përpara, a i njeve nëmësa. E kur në i thujna, më një mësa Allah u gjelat, ashtë i qëri shumë është interesant. Të në, këtu, babë babë gjëshë, stërë gjëshë, muslima, besimtar, e në lëke, këtë kemi haru, s'ka dhe në lëke, me në lëke, në ka mërë molli me po në lëke, të ne që këmën lëke, që kanë ditë, tamam i tibare, kanë ditë nere, erze, namëze, burmije. Ta shumë është interesant, në për Evropë, e shë shkencëtare, femën, ta ke që qamin, e pranon islamin, bëhet besimtar. Frik, police, police, a ke komandire policisë në Lënder, e kishë Manchester, ako Manchester? Po Manchester City, që në ta që i din që i në futbol. A ke vlasët e dashur, e kishë pranu islamin i komandire policisë, edhe me shami. Ta, 28 vjeqare. Bobe, babë gjysh me kërsë. Po qka tu ledzu, ka pranu islamin. Qka shumë interesant, unë gëzova shumë, edhe e falendërova Allah, me 1000 kilometra është Allah, akbar i madhë zëvëti, pa, ko kush i dhe dritës Allah. A, fike dritë Allah të fry, kejtë 7 miliard njerës i ko botë, asët me dorë me mënu me fry dritën e djelës, ko kush qenë.
s'ka kush që e nojë, në asë një në thonë, edhe vëzët e dashur me shami. Po qka shumë është interesant, qërët e dije popullit angles, shqërë, njerës mësë shumë të që pranën islamit në Evropën Gjerman edhe janë angles, se njerës të meqër, letëzojnë, tu letëzojnë, ma i pranën islamit, e shumë ka dojë kjeku. Shumë le, e vetë dhe që fenik, njën i tha, pi katolikve, tha, pse tha ju tha, na i mërë një bijatuna me ishme shëriot, është e lejume, tha me na i morë, kurse tha na, juve, ju. Shumë thjesht, ati që shtu të mjë thonë me sy veti kësh. Ati që du të me thonë një, ju du të me thonë se na e besojnë a pejgamberin e juj, e ju se besojnë pejgamberin tënë, për që ta, besojnë pejgamberin tënë edhe avojnë edhe na pijan. S'ka problem, me shëriot, po një musliman, që kjo talimi, si të besojnë pejgamberin, se rëma ta po një musliman. Që kjo është me lecim o vlasni, që kjo është feja jonë me lecim. Si aji, hua që ne pytën, thanë hua që ku me njësë me problema munit kjo, thanë do, tha shumë ka lajta, cila, tha fjolla zëtit lecëm. Lecëm mësë studia, me na me të allohet ki me thonë problemi. Shumë ka lajta këtu. Edhe në gjiti shamina ja fisnikja të allohet në rot, edhe su qunë ta shprim me thonë, a kja prapan betoni, ka maru qika, ku për neve që alë po, su qunë shëqën me bajkatu, su qunë ka shia me leqit. Po që ka thënë, veç ta duna me dita, ke po me vedije dhe me bindja ju, qëre. Tha unë e tha jo së qarova, tha unë e kom po me bindja dhe me lecim, nëse të një tha dhe ju më posë, lecëni, ja, se ty kush e tukë të mësë mjerë, lecu, Allah i le, mu më kanë po vakia, sa roste, mu huet bëstakë, leqërina, tha shka me vërë, tha veç për fejmë së flosë, tha se bomë si ti. Tha shka po flosë për svejca, ka pas leqanë, shka kena me vërë, jetër shka. Ose mësë mjerë me lecu, tha shka në që me repukën e rilecu, që s'du islam e lecu, këni mere lecu e gazetë, tha shka shumë rezikë, në mesë mësë lecu, se haram. Kjo shumë rëzik, ta shumë pesë në speca, ka për shtinin, do më thonë, kaftër, kalla. Allah du gjelar nga përmirësu, si shapos që edhe një rast tjetër, a u rëkullis a i autobus jeri të shku më rëzoj sa ta më zonësët. A u rëkullis, ka në falë Allah ka mujtë më konë tragedi, niste gjatë zonësët, nuk e di so. Edhe qka, ato kur asistenca e parë e mjekësisë, shtërca, ko shkije, a ti parasysh, qka tha doktorë i tyne, kur i kontrolloj, tha vetë zëti ka pështu. Shko, tha vetë zëti ta i ka pështu. Pasha zëti po mjeri noti vlasni, vëlloj po mjeri noti. Oj, shko, subhanallah, Allahu ka bimisht e besëne, thët ko djole, u quë, ka flejt, ka hongre, mule buk mi që zëti, shtu e ka ta besimin. Mirë po prapë se prapë thët, zëti ka pështu. Anë ta tënë, kush që janë zërë një fjollë, me thëmë, thuj me la ilaha illa Allah, thuj Allahu ekber, se thuj zëti për animale, ka për animu zëti. Ja, atije, tanë ati thuj, se cilin dreq, e përmenin, me amene, me bjemene, me adrese, me rrugë, ku gjinjet, ku zgjinjet, a me përmenin Allahun, badi Allah sa. Zëti du gjelar, kjo është edhe uëtësia zëti. Zëti s'ko qef gjithë kush me përmenin amene ti, a i të një këto. Nuk ko qef gjithë kush me përmenin amene ti. A i që ko botën këtë flëshni, s'pra në nësëti me përmenamin e ti, o vlazni, o gjemo, o shqiptari, kjo është shumë e vërtet. Pra ndaj të duaj, vëllë që pëshet, ata që s'pëna del gjysure me fërë. S'te, nuk de, o vlazët e doshur, se ka nevoj mi full t'i poplet 24 orë, 24 orë, edhe qëreti. A ju ka të dhe që po a i? Akademia Shkencave Sërbis, e dini që me vi për tjene të senës. Shumica fatkecisht i ledzojnë lojme, ti ngojnë dhe qka thamre, se merë vesh. Edhe ta është fatkecisht përna i tjelen me këtë gjuhën të asfaltume, që me të vërtet a i vetë se merë vesh. Edhe ta është përdu për me fjallur me i morë, me i përcilë. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fali poplet me gjuhën e vetë. Qa ka thonë? Ka thonë ai akademiki i shkinisë. Ka thonë mësë që tëtë një patriotizmit shqiptarve. Patriotizmit shqiptarve ka thonë vetëm prej gjamiave. Kur të vini thëtë politikaj në gjamia, që atëherë thëtë du të më posë frikë thëtë prej patriotizmit shqiptarisë. Thëtë desa rini për kafe, e rini për të balla, të brapa, kur thëtë mësë tëtëni, thëtë se kejtë farsi ka, edhe vëllë uja ka qenë. Shkaj dreqi me mashtru e buhërejnë, që e tope, ka të po i përforim sunetin e thratë zonën. Shkaj dreqi me mashtru e buhërejnë, e këtë një këtë hadit, e buhërejnë u konë magazinjer i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe vëzën një të dashur, po vjen dreqi me mashtru e buhërejnë, po mashtru e buhërejnë së mashtruat. Ta ke
kanë zonë, thot, po, Zotë, mos më qëtë pejgamberi, thot, kom gabu edhe falma, edhe ja ka falë. Herë dytën, abet e ka thonë, trejta dhe vëlloj, s'kam që me të bo, thot, pat që të pejgamberi, a.s. nuk e në. A e përrejtë se ka di që treqin, thot, posh, Zotin, mësë më qëtë të pejgamberi, a.s. thot, e kome të kalëzu diqka që është më mbroj për dreqin. Po, kalëzove qysh, thot, gjithë mund, thot, këneje të spidove, kërë mos të të për dreqin. Vesh të spidove, edhe në shanë, kër vjetë të pejgamberi, a.s. i kalëzon që të herën e pore, herën e dyte, tretën, thot, vëlloj, thot, vërtetën e ka thonë, dhe pse rëndës është. Thot, vërtetën e ka thonë, thot, pse rëndës, edhe rëndësi ka e fletë drejt, që të gjithë keqë, ja ka e fletë, se të hopi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa të takë më huo këtu, a më bëni halal? Para se me përfundu për pak harrëva, qërë vlasni që në dëvëdhe, shumë interesant. Sëtë njove këna posë kryetorën e këshillit, Vasis Islame këtu në Mitrovic, këtu në gjamin tonë, jetë Shefendi Berishet, edhe që kanë tha, masi ka përqy numri malë të i gjematlive, hytve, ku ta dire më thirën telefon. Tha, nëse vjen tha gjemoti gjamis tënë, tha për qëtunën, për nesër, tha në Recep Mitrovic, që është e pia kujture, sa ku me thirë muftin në emë tërnove me namojt një ligjerat, një tribun, për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe për me na fresku, thë, musafir special, adem Ramadan dhe fërkishane. Tha, mirë po thonë, tha, bëvaki i thrasë zvin, tha, gjemoti, tha, nëse vjen gjemoti, tha, a ka mërmenja, tha, që i thret ti më orë, tha shku, e ta shumë në vlasni vallohen, i kushti fjallën bëm, e kjo që zvini jo, unë e drejt për atu, i të po qëkaj një bërë më gjurë. Kjo që, po zëtin hajtë, se soj rollët e këqyri, apo vini aja, a vini? Nese nëra 3, hajtë një.